Është shumë ndjesi e bukur që mund të ndihmosh dikë drejt për drejt. Vullnetarizmi bën më të dashur shoqërinë. Kanë gjithmonë ide të reja, të ndryshme nga ne. Për mua kjo është një eksperiencë e re. Dhe të them të drejtën, si vullnetare ndihem aq komode, sa që më duket sikur jam në shtëpinë time. Duke ardhur si vullnetare, për mua është një nder shumë i madh sepse po i kthej mbrapsht qytetit atë që ai më ka dhënë mua për aq vite sa unë i kam shërbyer. Unë kontribuoj në ndihmën që fëmijët dhe të rinjtë kanë në lidhje me zhvillimin e talenteve të tyre, në art, në krafte, në riciklime. Puna ime mbështetet tek asistenca për të ndihmuar jo vetëm koordinatoren apo mësuesen në after school, por në të njëjtën kohë dhe të nxënësve për të zhvilluar talentet. Është e dashur me fëmijët dhe fëmijët e duan. Në qoftë se do shikosh, ja janë gjitha materiale që na ka sjellë Dhurata, që fëmijët i kanë punuar. Është shumë mirë që të na bashkohen edhe pjesë tjetër e vullnetarëve, sepse është një ndihmesë e madhe për fëmijët. Në kohët e sotme, për shembull, gjithë ditën fëmijët rrinë edhe me telefona, nëpër shtëpi edhe të mbyllur, edhe zëre sikur nuk bëjnë asgjë. Ndërsa në këtë qendër është më ndryshe, merresh me diçka, kalon një kohë mirë me shokët dhe shoqet. Se Dhurata, për shembull, na ka mësuar punën me lulet e thata. Ndihem shumë, shumë e plotësuar me të gjithë trajnimet që kemi marrë deri tani. Në takimet e para kur kam parë që ka shumë studente, sidomos të fushës, jam ndjerë thashë ndoshta jam pak jashtë sepse jam çik më e madhe në moshë. Dhe kur kam parë ata pasionin, dëshirën dhe vullnetin për të punuar si vullnetar, kam thënë ka shpresë. Vullnetarizmi e zbut shoqërinë. Është një eksperiencë që nuk njeh moshë, nuk njeh profesionalizëm dhe mbi të gjitha nuk njeh shtrirje gjeografike. Nëse dhe ti po mendon të angazhohesh si vullnetar, bëje. Nuk do të jetë gjithmonë e lehtë, por do të jetë gjithmonë e vlefshme. Sepse çdo veprim, sado i vogël që të jetë, e bën botën më të mirë. Bashkia Kamëz ka vendosur në dispozicion të gjitha strukturat për t'u ardhur në ndihmë vullnetarëve, ku puna atyre të jetë sa më praktike dhe fleksibël, me mentorimin dhe me trajnimet e vazhdueshme të cilat World Vision dhe UNICEF po i zhvillon me këta vullnetarë, por edhe me supervizorët, puna ka qenë për ne akoma dhe më e lehtë. Sapo jam diplomuar në psikologji dhe mentorimi i stafit është shumë i rëndësishëm pasi duke qenë se është diçka e re dhe është e rëndësishme që të kemi një dorë që të na të jetë aty për të na ndihmuar. Janë gjithmonë të gatshëm për dalë në terren dhe për të punuar me komunitetin. Për ne ka qenë një energji pozitive, ka qenë një iniciativë ndryshe, të cilët edhe ne jemi përfshirë duke ndihmuar sado pak në të gjitha detyrat që neve u kemi lënë dhe i kemi angazhuar. Isha pak skeptike për gjithë ecurinë, por mund të them që synimet dhe qëllimet janë tejkaluar, ka qenë një eksperiencë më shumë se që unë e kisha menduar. Doja në radhë të parë të njihja më mirë komunitetin ku unë po jetoj. Është më prej 5 vitesh sepse unë këtu jam e martuar. Alda ka disa javë që është pranë njësisë tonë, duket shumë e përkushtuar dhe me dëshirë shumë për të mësuar, me dëshirë për t'u angazhuar në çdo gjë, duke filluar që nga menaxhimi i rastit, e shikon në momentin që ka në ka ardhur një rast. Bashkë me vullnetarin tjetër që jemi këtu kemi referuar dhe disa raste me fëmijë që nuk kanë shkuar në shkollë. Po shohim tani për t'i regjistruar përsëri në shkollë. Nuk më kishte marrë mendja që do ishte kaq e vështirë, me thënë të drejtën, por që normalisht nuk tërhiqemi, nuk krahasohet me asgjë çfarë të jep emocionalisht dhe ndryshimi i jetës tënde totale, mendoj unë. Që nga trajnimet që bëjmë, kam mësuar aq shumë domethënë dhe kam ndryshuar jetesën time. Vullnetarizmi fillon me një punë praktike, të thjeshtë dhe më pas të bëhet një, si të thuash, ves i vazhdueshëm që ta ndjekësh me çdo njeri që takon. Unë mendoja se isha empatike, Mendoja se isha, por jo kaq shumë sa që jam bërë tani. Këtë lloj eksperience unë nuk do ta ndryshoja me asgjë, me as edhe një lloj vlere monetare, sepse unë jam më rritur shumë vetë emocionalisht.